Marim se zlon alkole. Po. Jam dakord. Je suis d'accord. Jemi ty në kurush. Po. Dali marim një kështu ti çem atje lart. Playboy në veprim. Ka me një kush. Jo, unë do psikologjisem. Kam seancën psikologjike, këtë sa po kanë hapur zyrën. Nuk keni idenë sa po më bisni. Na thoni nëse doni një takim, sepse shohim që këtu në shtëpi ka nevojë për psikolog. Po, po jo, do bëjmë një emision, po, të gjithë bash, shonë me të tre. Komunikim nga vllai i madh asnjë nuk lahet në pishin, se ka klor deri në mbrëmje. Jo, nuk lahemi, jo. Jemi për kështu ne, për jashtë juve e morëve të çuditshëm. Po, po, po. Tash këtu e jam unë? Jo, ti do ulesh në tokë. Jo, ora. E mira, hajde si ti aty. Si do ju në tokë, jeni të rrezit ti. Oh. Sa ftohtot që qe. Kusho, diçka merr atë të brunes. Kusho. O, kusho. O, kusho. Mos më shes do, merr atë të brunes, dulemi bashk. Si? Po si quhej ai? Mjaftime? Nikollaqe. A ish Niko ti e taqi? Mir? Niko Taqi. Niko Taqi. Meso Taqi. Niko të Taqi. Tashi... Psikolog apo psikologi jemi? Tashi ju jemi... Psikolog apo psikologe? Psikologu? Qëndër psikologe. Psikoanalitike. Bëjmë psikologe, mjaftimja dhe jorgjia. Hajde. Po, shiko, po këshu masaj bëni? Hajde, psikologe, jemi të psikologe. Masaj bëni? Hajde, kolege. Ullo. Prit, një sekund. Si ta organizojmë dy që të ulemi të dy? Prit. E, nuk nga ka në ardhur ato. Hajde. Që nga i heqë. Hajde, hajde. Masaj bëni? Ke cakmaqi? Do gjimë atje. Nikolaqi, ke cakmaqi? Bje të ndezi. Po meni një cakmaqi ta kemi këtu. Hajde, shpirt. Situata shumë në zëtë. Shala në doli. Sna doli hala. Sna doli hala, mire. Si kështë e emri ti e dashu? Niko, mjaftime. Po? Jorgjia. Jorgjia, hajde. Jo të të ndesë. Da njëse u. Gjorgja, Gjorgja. Në më mjafto. Jorgjitska. Hajde, ullu, ullu, ullu. Do vini apo si keni halin, se shumë jeni tu në vënu. Ua, kë që i ka fare, kë i ka i fare drit, i busulla. Ska problem, se lë që të mbaj larkë burat. E dashu. Hajde, shpirtë. Na falj për jetën tënde. Na falj pak për jetën tënde, na falj pak për... Për problemet e mija. Po jo, për ato që ti mendon se mund t'jem probleme, se ndoshta nuk mund t'jem probleme. Problema. Të shi... Duam të vërtetën, duam... Jeta është... Merim vëndateje. Merim. Duam merim vëndateje. Bëja njerë yf, që të shi... Yf, shliro, yf. Yf, hajde. Yf, me koj. Yf, me fri. Yf, me goj. Yf, me fri. Bëja yf, me goj, yf, me unë. E para unë kam... Kam... Fobi nga cigare pishësit. Ke fobi? Po, nuk ke. Më tërgo pak një rinin të ndër. Më thuaj. Nuk e ishin 4 vjeqë. Po. A ke parë tym ose zjarë? Jo. Nuk e parë? Kam pasur fare të... E cudiqme, ere pa që në ndodhë të jetë kjo përgjishë? Jo, nuk kam parë asë tym asë zjarë. Një afto. Atire. Si kështë e me? Si kështë e me? Mjaftimi. Mjaftimja, më thuaj. Atire. Tregoni për momentin tuaj më të lumtur dhe momentin tuaj më të vështirë. Brenda në shtëpi. Brenda në shtëpi. Brenda. Në momentin. Brenda, brenda. Në këtë shtëpi. Bëja brenda, brenda. Fjali bëja y. Y. Jo në ascensor. Jo, në shtëpi këtu Big Brother. Apo jashtë Big Brother. Brenda. Këtu, në Big Brother. Jashtë. Momenti më i lumtur imi këtu ishte. Jashtë kur dalim. Ishte kur dikush më pa me ca sy tepër. Ti për dëshirus dhe më bëjë të ndëoj si kur ishte i dashuruar me mua në maksimum dhe jetova... Që më flisti pak, tu që ndrojë ke syri, përshkrua e sy, që fati një sy i ma... Apo deri? Ishte mi disë kaut dhe derit, po kishte marrë një pamje
nga gjurimi i perëndimit, kishte marrë një pamje vjollcë në të hapur, dhe kur më pa me atë vështrimin kështu gjysmë të mbyllur, si rezistova dot atij momenti me melankoli. Sa moment më i merri. Në zgjati 2 sekonda dhe unë ngrita dhe ika se më trumbi. Po ti të duk si, si një jetë apo jo? Jo, unë ngrita, nuk e percepto, forca e shikimit ishte tillë sa që unë ngrita dhe ika. Edhe qa që si s'kishte kjo banor? Qa përjetove në atë moment? Përjetova një ndjesi si kur rash në dashuri për erë të pa. Uf! Uf, me uf. Si kur rash në dashuri për erë të pa. Uf dhe fa. Se kisha menduar më shoqë që mund më ndoste edhe mua në këtë fazë të jetës ti me këtë. Po, do të thotë që je dashuruar dhe në të... Jo, u dashurova, po 2 ditë më zgjasin mua, se mbas ditën e tretë u zhgënjeva, se ishte një e tretë në mes. Zhgënjesh, apo... Ka një femër tjetër, more. Ishte një e tretë në mes. Më mjafto, më një femër tjetër, më mjafto që... Gjorgji, dhe kjo ndodhi... kjo... Po ne mos më mirë të ishim komshie se psikolog. Komshie. Dhe si shpjegohet që sapo filloi unë në një gjë del e treta? Jo, moj mirë. Po del ti. Po jo, moj mirë. Po ishte në mesin tonë. Po jo, më se ke parë. Jo, jo, e pash. Kush ishte? Një që vërdallosej dhe rinte non stop aty. Ai ishte yf. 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 Ma përshkruaj pak këtë. E gjatë? Jo, jo, atë e përshkruam, fëmbrën, fëmbrën. Pra e gjatë, me sy të zinj, flokë të zeza, ma mori. Eriola, më të kam thënë, sa ka ardhë në shtëpi, moj mjafto. Ma mori. Sa ka ardhë në shtëpi? Jo, ma mori. Si kur e kishte një orë, shumë, shumë ka më parë. Jo, mori, si Bjonde Brune? Kë? Kështë si ishte kjo gota, Bjonde Brune? Tashi unë, ju thashtë gjitha detajet. Po jo, në thëmët se të ka ardhë i re në palatë, jo. Êshtë me qëra, po e ka brune. Brune, brune. Eriola. Ajo grifsha. Ajo kuçka. Besoj s'ti. Ajo i bëndë tëra. Po si më del gjithmoni treti mua? Si më del? Po mos ti nuk e dita mbash, moj motër. Po... Po 2 ditë kishte që të mbaja. A vjen vonë shpi ky? Vjen vonë shpi. Vjen vonë? Vjen. Jo, more. Vjen vonë? E pash që po losta me mdjenjat e mija. Gatuan, ti gatuan? Jo. Po do vejt hajtë e tjetë? Do vejt hajtë e tjetëra. Do vejt hajtë e tjetëra. Po përsa, jo që nga, unë e prisë... Po përsa, jo që nga, plus që e dashë fshime... Jo, unë nuk di të gatuaj, kjo është qështja, pra ndaj ma marrin mua. Po meri të gatshme. Unë i marrë të gatshme, po e duan të gatuaj. E duan nga dora jo, dhe po përse si jep njërë duarve? Ti gatuaj vetë? Vërë, vaj u liri. Nëjse, qështja është që unë kalova në një zhgënjim maksimal. Edhe sa të mangë zhgënjimi ti? Më bajti 2 ditë, më bajti këshu si në melankolike, këshu, kurse të ashi ndihem shumë mirë dhe jam gati për atë të babicës. Për kushën e babicës? E. Ka kushën e babicës. Këshu që lajmë ro kushën të? Dhe lajmë dhe dhe marri kushën. Uf, pa, ju pëlqeu da, ja me shkënjyre për momentin. Jemi komësie da një, ka. Na trego për epshet e tuar. Epshet, nuk kam fare epshet. Nuk e? I në pys do me thonë, nuk e di, kur më vjen në një moment ashtu eksitus, unë përqëndrohem, vendos që kjo nuk bëhet dhe nuk bëhet. Në qëfar pike përqëndrohesh? Po qëndrohem të vetëbesimi, të vetëvlerësimi, të vetëbesimi dhe vlerësimi. Jam njëri që paka shumë e kam kontroluar në faza këtë. Si kontrolon, më thua, qa veprim, bledhë këmë, qa mërë, gjishta? Mos do shtë të rikëshu? Vëj kyqin. Vëj kyqin. Jo, së minos. Se beson që kjo të ndimon. Të ndimon për të? Po. Jo, më ty. Po. Po ti që jarë, si do reagoje për shumë? A, jash, zdo më shkon të mundja fare, se kam shumë punë për të bërë dhe zdo më shkon të mundja. Dhe jam gjithë ditën e angazhuar me punë. Në sa rastet ka shkuar mundja? Në sa rastet u ka shkuar mundja, se më shumë kanë kërkuar se i kam kërkuar. Kush jua ka kërkuar? Shumë. Shumë, motë. Ne më jemi mirë që ta ka kërkuar asë njëra. Ka thot njëri plaqë me gojë. Asë një, asë një. Po aty gjelet situata, se unë jam pak tip shuj, tërhequr, nuk funksionoj. O Graciano. O Graciano. Graciano, Graci. Të lutem, do na japësh një tëtë së dysh. Dy tecë, bëj tre, bëj tre, bëj se kemi shë... Zdini të bëni pëtje për jetën personale, faj, e një një shuasin për jetën personale. Duhet njëhemi pas. Se ne kemi pas? Përse...
Po mirë, çfarë mendimi keni ju për mua? Pastaj hapem. Po ne të kemi parë shumë të rregull, them të drejtë. Edhe kur nuk ndihesh të ndihet. E rregull duke u çrregulluar. Jo, e rregull ti je kështu nga jashtë, po për brenda duhet të jesh vulkan. Jam çik. Kusen. E ke ndjerë ti Romeo, që unë brenda jam vulkan. E ke kapti situatë. Po nasi nga 2-3 mo, nga 2 mo, nasi dhe 2 nga ato. A, ta është vetëm një. Vetëm banane ti, edhe 2, edhe 2. Hajde të komësijet. Pa tjetër. Edhe 2. Hajde vlaj, si të përbalojmë të treja. Hajde. Mos ki frikë. Me shumë qef. Pra si ju thash, unë jam pak e zhgënjur nga aspekti erotik. Po nga kush fiks, nga kush fiks? Po jo, jo, me doni dhe me emër ju tani, po jo, se me emra s'dalim ne të shisa. Nuk mund t'i themi, jo? Nuk mund t'i themi, deri të emrat ju, të shien, duhet jeni njërës të kapshu. Pasi, ama si jeta moj motër. Një. Apo në bashkan gjitë? Ajde, ajde. U asien ziti, kujen ziti, mo. Po ju ban... Bana kinge dhe të së dysh. Shate... E, rafsht mirë. I fusim e rafsht mirë. Ne nuk i themi i fusim na i kafe, ne i themi i fusim na i... Me banane. Banane, i fusim na i banane. Një shumë shiojni, relaksoni... Sa i njësë, është e ke vërre... Nuk i ndijet gojë. Eshtë tjallë... Qikur ka artë këtë palat? E disa punëtorësh? Po. Po ku le koshat e plirave, unë le plirat aty, i merë qeset më i motë... Lumë, disa pasotorën. Direkt. Të mira, edhe unë është kënaqësi që jam pallati më i mirë vetë. Ne tash ne me smeret fare domethënë. I pari zgjohet pa i rregullon ato. Ne jemi më të vjetrat këtu. Më të vjetra. Edhe Adin pallati më rri njëoj me tubacione. Gjitha. Me drita ku ulem ku ngrihet gjitha. Po të rinja. A ka kështu njerëz që më ngjallën? Këtu? Jo, ne para t'jo një. Jo, ne para t'jo një. E kuptu. Nuk ka, të nuk mera. Sa tash në ore kam e motë, akërë. Ditë për ditë nga një të re. Po, e kam parë. Bënë këshu si i urë. Keqët. Mashallah. E më i fshjet në avishin dhe njëherë ato kora. Po ja, kemi lëngëtyre në doqë. Pa që janë këto, mo, këto janë, ku din këto e mban me në turni tret me nasë. Vapa vupe, punonim aty. Jo, nasi ka qenë pompist. Pompist? Jip të pompës. Unë e mbaja. E, ato korë. Ti me pompe dhe me pompe. E, ato korë. Kemi halin e merit. Nuk e ti për kemë dhe, kjo është... E kam parë me merit. Ke parë si, e si ka lovë, mirë. Të nësi, Graciano. Spia 13. Oke. Te numri 13 jam. Qa numri e ke mikrofonit? 3. Kjo është spia 3. 3. Spia 3. Spia 3, është dera këtej. Si është në atyë? Mire, urt duke, e urt edhe brisht, vjen aty edhe nuk sot gjë. Fare, nuk i ndjet goja. Brënda është i shqet, po jasë se qëtë. Vetëm këtë ka yf, ja jep këshu e paske një si falat, si i shqet zonë. Po për brënda, për brënda është... Për brënda vulkan, e theti. Vulkan. Se kush e ka thyer zemrën? Ma ka thyer zemrën. Nuk e marim vesh, se marim vesh, se më duke të desi vani mu. Se kush e ka thyer zemrën, nuk se marim vesh, apo? Gjithë si ajo është masërë, në shtatë. E që më përpison që e shtrik që habura. Këngrë bura? Habura, jo. Sa bura këngë grënjë? Ua! Më interesojnë edhe mua edhe kushës. Ja, mua ja imaginoj, dashuria ime këtu dy ditë zgjati dhe iku. Sa një... I ka dashurit, i ka dëshuat ramorë. Iku më për ta morën. Ma morën. E kemi palat edhe ata. Më duket është kjo eriola, se... Kjo grifsh, është grifsh. është grifsh duket.